Sepse besoj ka dallim me mënyrën qysh meshkujt janë sjellë në vitet 90-ta, në vitet 2000, 2010, 2020. A jemi tu normalizuar, jemi tu bën më normal apo si ka është shumë interesant me po këtë këndvështrim prej djalëve apo gjeci sepse natyrisht që janë gjithmonë targeti i komplimenteve. Në general, a ka ndryshuar sjellja meshkujve apo jo, në raport me një femër të bukur. E ke parasysh sepse është krejtësisht normale me i paramendu se sa shumë kanë provu me bo flirt, me të komplimentu, është e panumur. Ta është ka me të habit me një përgjigje. E po pres, a kanë ndryshu kjo sjellje, a është ma, apo ti vetëm i ke trajtu gjithmonë njëjtë në çdo rrethon, pa ju dhënë shumë, po mënoj, pa ju ma analizu sjelljen e gjinisë, mashkullore kundrejt një femre të bukur. Të e marë parasysh se shpeshëm ka ndodhë kështu me cekë që një mërit vetëm me vlezër, s'ka motra. Sa dhe që mundohem edhe du me qenë në atë aspektin sa ma femnore, gjitha ata, po ndimi fol dy gjutë. I flasë dy gjutë shumë mirë. Kur them dy gjutë, e flasë gjunë e grave shumë mirë edhe gjunë e burave. Që në dy gjutë, deshta mas deshta, normal, jemi natyra të ndryshme, po janë gjuhë këtë ndryshme. Jëmë rritë me vlezër edhe në gjdo dalje, ata kanë qenë matë mbaj, janë matë mbaj, se mu ka thekë me thonë kjo, kanë qenë shqyrë zotit, janë shënë shë mirë. Janë matë mbaj, se onë mosh, edhe dhe të të i ka dikun 6 vjetë e diqka, me Albertin, kam dikun 3 vjetë e diqka, sidomës aje koha adolescentës, kjo mosh duket ma e madhe, se tash mo jemi njëtë, dukemi njëtë, si një generatë. Por gjithë mund, kom qenë e shoqrume me meshkuj. Në shoqëni me meshkuj. Edhe tash, unë e kam shumë shoqe, po në përgjithësi në shoqëni kam ma shumë meshkuj. Në raport me mu, unë gjithmonë komplimentet e dikujt nëse më ka shku, në atë ku kam edhe shumë letra, njerës që më kanë shkrujt, njerës edhe ftyra që tani janë vërtet ftyra shumë të njohora për popullin shqiptar, edhe për me shumë lezet, se i kam shumë, edhe kur i meri i ledzëm për shambull, diqka që më ka shkujt Arbeni, adin, po krejt ato i kom marë si komplimente, si lej simpatie për personajin tim, për personalitetin ndajmeje, jo në atë aspektin që a i pëdën me flirtovat me mu, apo pëdën diqka më shumë. Edhe vërtet ashtu ka qenë, në shumicën e raseve. Êshtë shumë interesant, për shambull, kërë kom dalë me shoqe, që rralë ka ndodhë mësme qenë në rrëthume edhe me një rrëth zingjirë kështo shokët e vlazërve apo vlazërve të mi, mu shokët apo meshkujt, kanë ardhëm kanë folë, si e mirë, apo ndo një kompliment, diqka shumë, që në e marë ato vëtëm si kompliment, edhe për ma tutje, mu kur asë nuk më kanë shkrujt, asë kur gjozit, më një kanë shkrujt shoqeve të mija. O shumë interesant kja. Që kur i thëmë dikujt, a në që thëmë, a tu kanë gjujt, tash po folim kështu, a tu kanë gjujt shumë, mu nuk mu kanë gjujt kur. Po jo, se moshkujt friksohen për një femrët pavarë. Në është ta dhe që në konë, po thëmë e rethume gjithmon me vazër, me qërëve. Një femrët që reflekton pavarësi, i bon moshkujt me u friksu. E theo okullin, ka, qysh? Tjesht na kemi qenë shoqni, ka ere dhe une e vrej, gjitho femën mundet me vrejt, a ka dikur simpatin dhe i teja jo. Ti, mendoj si femën, si grua, e ki...